studio të dashur miq, këtë radhë do të ndalemi për të folur për sipërmarrje dhe konkretisht do të flasim për rëndësinë e investimit dhe kushdo që ka një biznes jam e bindur që e kupton më së miri. Gjithsesi lejomi që fillimisht të prezantoj të ftuarin, ai përket shumë i njohur në fushën e politikave bujqësore dhe konkretisht në çështjet e agrobiznesit. Dua ta përshëndes ekspertin Ilir Pilku. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi që jemi së bashku dhe të flasim për një temë kaq të ndjeshme, sidomos kur i referohemi realitetit ton shqiptar. Siç është rasti i politikave bujqësore, investimeve, hapja e fermave, por çfarë është më e rëndësishme, investimi në këtë drejtim. Gjithsesi, përpara se të ndalemi për të vijuar edhe me bisedën, unë do doja që fillimisht të ndjekim një material për të gjithë shikuesit e mandej të rikthehemi në studio. Ndjekim insertin. Ndoqë materialin, ndaj unë Ilir dua ta nis me një pyetje shumë të drejtë për drejtë. Si paraqitet situata dhe realiteti shqiptar kur i referohemi investimeve në fushën e bujqësisë? Atëherë, bujqësia është si ajo shtëpia pa çati, ëh? Kërkon investime pafund, aq më shumë që konkurenca botërore është gjithmonë edhe më e egër. Pra ti duhet të shkosh gjithmonë të jesh i avancuar ose të kopjosh modelet më të mira të biznesit evropian, në mënyrë që të jesh i konkurrueshëm. Ka i kohë e bujqësisë primitive, bujqësia kërkon teknologji. Teknologjia kërkon financim, cilët fermerët duhet ta marrin pjesërisht nga shteti, pjesërisht nga burimet e veta të financimit dhe pjesërisht edhe nga sistemi bankar. Tu fillon pasaj edhe diskutimi për sa i përket mbështetjes dhe subvencionimit që i është ofruar, por unë dua përpara se të ndalim tek aspekti ekonomik dhe tek pjesa e parave, në fakt të pyes, a janë kushtient fermerët shqiptar kur i referohemi rëndësisë së investimeve dhe mekanizimit në fund të proceseve të ndryshme kur i referohemi bujqësisë? Unë do të thoja që duhet jemi të lumtur të gjithë neve. Duhet jetë të lumtur qeverit që kanë udhëhequr vendin, që kemi këta fermer të cilët kërkojnë të investojnë dhe vazhdojnë të punojnë tokën. 42% në bazë të censusit të fuqisë punëtore është në bujqësi. Dhe bujqësia ka patur investime, unë mund t'jap një shifër që kujdo mund t'i duket e pabesueshme, vetëm në sera fermerët vetë kanë investuar 1 miliard euro. 1 miliard euro vetë... Për cilën periud ka orë, po të asim? Në 10 vitet e fundit. Në 10 vitet e fundit. Janë vetë fermerët që kanë investuar 1 miliard euro. Nga i kanë marrë do të pyesish? Mund tjetë një pyesish. Shumë natyrshëm në fakt. Emigracioni. Nga emigracioni. Remitancës, familjarët që sjellin gjithmonë para. Pra kërësisht janë kursime, do një sanë? Kursimet e tyre dhe një pjesë janë mikrofinancët. Të cilat kanë qenë më pranë në fermerëve. Pra e kuptoni se sa
kur për llogarit 1 miliard euro të financuar nga xhepat e fermerëve, ëh, nga xhepat e fermerëve, ndërkohë që nëse bëjmë krahasimin ky 1 miliard sa përqindi përket buxhetit shtetëror, ëh, pra subvencioneve ose granteve, është papërfillshme. Do ta them plot gojë, është papërfillshme. Vjen kjo si pasojë e faktit që shteti nuk i ka prioritet këto kategori, apo fakti që nuk jep mbështetje aq sa duhet? Ja, kjo pyetje është shumë e bukur, shumë e bukur, kërkon një emision në vetë, vetëm kjo pyetje. Shteti paraqitet me fokus bujqësinë. Pra, ajo që shikojmë është në politikat që harton qeveria, ose qeverit që kanë hartuar qeverit, bujqësia është primare. Po ndërkohë, nëse i relatohemi, buxheteve të caktuar për bujqësinë janë minimaliste. Pra, ka një lloj kontradikte. Unë shpresoj shumë që në këtë katërvjeçar të qeverisës do të kemi një përqasje më të mirë të bujqësisë, për të vetmen arsye, që kryeministri paraqiti në planin e tij katërvjeçar për bujqësinë, paraqiti që eksportet shqiptare do shkojnë në 1 miliard euro. Pra, nëse do ta përktheja pak në përqindje, do të thotë nga ky moment që ne jemi sot në studio, të rriten me 320%. Që do thotë, për edhe të shikuesin që ndoshta nuk e ka shumë idenë e shifrave, si përkthehet konkretisht. Më shumë prodhim, pa, i cili ky më shumë prodhim i relatohet më shumë investime. Pra do thotë që mund të kemi... Ka një përshpejtim të zinxhirëve? Mund ta interpretojmë në këtë formë? Nëse ne nuk investojmë, nuk mund të rrisim prodhimin, nuk mund të rrisim këngushmërin dhe cilësin. Pra, unë shpresoj shumë që... Je optimist? Të paktën, duke parë ecurin dhe mënyrën se si po ndërmerren politikat në përgjithësi në këtë drejtje? Këndvështrimi im është jo shumë optimist në kuptimin se sa unë kam parë në këto 29 vite eksperiencë, por që duke u marrë nga programi dhe ajo që kryeministri e prezantoi me forcë, kam shpresë plot që do kemi buxhete. Okay, le të shpresojmë. Por i rithemi investimeve, sepse ajo është pika kyçe. Do me thënë, qoftë mbështetja nga shteti, qoftë edhe arsyeja pse fermerët bëjnë përpjekje për të ecur më tutje kur i referohemi veprimtarisë në tërësi që ato kanë, bëhet pikërisht në kuadër të investimeve. Dhe cilat janë investimet më të zakonshme dhe më të nevojshme që të bëjnë fermerët shqiptarë sot për sot? Shiko, që të kuptoj me edhe kostot, shpenzimet që kanë. Të kuptoj shumë mirë, unë do të thoja ose do të përmlidhja përgjigje në pytje suaj, që çfarë mund të bëjmë më mirë nga ky moment e në të ardhmen. Jo çfarë kemi bërë, sepse s'kemi bërë shumë mirë, kemi dëmtuar se sa kemi bërë. Pra, kemi... Në çfarë faze jemi që ta bëjmë më të lehtë? Unë mendoj që një nga indicjet e programit të ri në 1 miliard euro eksporte dhe kryesisht eksportet tona bazën e kanë në produktet e serave, pra perimet e serave, domatja, trangulli, speci, patligjani, pra kjo është baza eksporteve tona që shkojnë afërsisht rreth 120, mos gabojmë, 120 milion dollar, mendoj që do të fokusohen në ngritjen, në rritjen e sipërfaqeve me sera. Se sa do të kemi një buxhet për të rritur konsiderueshëm sipërfaqen në sera është për t'u parë, por ajo që unë mund të them me plot gojë është që Shqipëria, për pozicionin që ka gjeografik, për klimën, për traditën dhe aksesin me tregjet ndërkombëtare, në bazë të një studimi të, në mos gabojmë, të Bankës Botërore, mund të investoj deri në 5.000 hektar sera, pra afërsisht 2.5 herë më shumë se ç'kemi neve sot. Nëse do ta përkthejmë këtë në vlerë financiare, unë do të thoja që është një vlerë rreth 1.5 miliard euro investime. Kuptohet që kjo shifër nuk mundet të bëhet për një katërvjeçar,
Po të paktën brenda një sepse para disa ditësh po shikoja evolimin e investimeve në sera në Turqi. Brenda 10 vjeçari, duke fokusuar në kërkesat e konsumatorit europian për produktet e shportës perimore, Turqia ka hartuar program të caktuar me mbështetjen e serave. Dhe sot është lideri numër 1 në Europë për eksportet e produkteve të serave, është ja ka kaluar dhe Spanjës. Pra sepse ka pas një politikë shumë mirë të drejtuar, me një zhvillim të trendit europian. Pra duke shkuar, duke përkuar me zhvillim e trendit europian. Kështu do të bëjmë edhe neve. Të vendosim disa prioritete edhe të përpiqemi të projektojmë gjëra lidhur. Por kjo nuk do të thotë që ne duhet të lejmë Monjan aktivitet sektorit tjerë. Se një nga problemet për shembull që ne kemi, po mund t'jap dhe disa statistika. Po. Janë për shembull mekanika bujqësore. Jemi në Ballkanin, në vendet ballkanike, Shqipëria është vendi më i ulët në mekanizimin e bujqësisë. Mekanizim, çfarë themi? Traktor, agregat, pluhje. Pajisje që të zëvendësojmë ato forcën punëtore, pajisje që janë të mundura. Mund t'jap vetëm një shifër në 352.000 ferma bujqësore që ka Shqipëria, i referohemi në statit, Të dhënave zyrtare. Po, vetëm 35.000 fermer, pra 10% të fermerve në Shqipëri zotërojnë mekanik bujqësore. Pra shkalla është shumë e ulët. Si e shpjegoni këtë fakt? S'ka pas mbështetje. Vetëm i pardi janë fondi i Bashkimit Evropian, që është një bashkëpunim në bazë të MSA-s, në shkimit të MSA-s në qeshor të vitit 2006, ne prej 3 vitesh jemi të akredituar për të aksesuar fondet e Bashkimit Evropian. 25% të grantëve janë është kontributi i qeverisë shqiptare dhe 75% është Bashkimi Evropian. Po është prapë pamjaftueshme. Pra, aq sa ka i pardi 18 milion euro grante në vit, janë të pamjaftueshme për bujqësinë shqiptare. Unë mund të them vetëm një shifër. Në 100 kilometër katror tokë të punueshme, Shqipëria ka 128.8 traktor. Ndërkohë, 128.8 traktor. Ndërkohë, Maqedonia e Veriut, për 100 kilometër katror tokë të punueshme, ka 1200 traktor. Oke, shifrat flasin. 8 herë më shumë. Pra, duhet para. Bujqësia don para. Dhe kur themi don para, a i referohemi vetë financimit nga ana e fermerit, apo duhet, është një gjë plotësisht e pamundur për shkak të kostove, shpenzimeve shumë të larta dhe lipset me patjetër një subvencionim i konsiderueshëm ose në mas të konsiderueshme nga shteti? Prandaj unë e përmenda pak, buxheti për pos fondeve të Bashkimit Evropian, të cilat janë të caktuara, janë dhe të vështira për të përthithur, për fermerët e vegjel që ka Shqipëria, se kuptohet Shqipëria 60% i ka fermerët e vegjel. Dhe është jashtëzakonisht e vështirë që këto fermerë të përfshihen në skemat e granteve të Bashkimit Evropian. Buxheti i shtetit duhet jetë ai trungu kryesor, po e them tamam trungu kryesor, se cili duhet mbështesi si me subvencione, ashtu dhe me grante bujqësinë shqiptare. Duke pas një gjithë përfshirje të gjithë bujqësisë, sepse ne kemi afërsisht aktive, kemi rreth 40 aktivitete, pavarësisht se në totalin si pas FAO janë 83, mos gabojem 83 aktivitete bujqësore, po 40 janë aktive, duke parë të gjithë gamën e aktiviteteve në gjithë teritorin e Shqipërisë. Pra kërkohet më shumë para. Ajo tjetër që është pjesë, duke qenë se të gjitha grantet kanë një regull që 50% është pjesa e grantit dhe 50% është para e financuar nga vetë fermeri, do të thotë që sistemi bankar duhet jetë më aktiv në mbështetjet të bujqësisë shqiptare. Deri tani, ajo që ne shikojmë është që mikrofinancat kanë qenë
pjesa më suportuese e fermerit të vogël, kuptohet që pse këto janë dhe fashat e financimit të mikrofinancave, kuptohet mikrofinancat si NOA, BESA, besoj se Fed Investi, këto janë ato institucionet mikrofinanciare, por kërkohet dhe sistemi bankar, sepse nuk ka vetëm kredit të vogla, por ka dhe kredit të mëdha për bujësin. Po, pra, cila është procedura që ndjek një fermer, kur vete në bank për të rishur një kredit, që e ka sigurisht me motivacionin e investimit në sipërmarrjen e ti, në fermën që a i ka? Ka, kjo është... A ka ndonjë lehtësi në këtë drejtim për të kuptuar ndofta edhe politikën që ndiqet? Atëherë do të thoja që lehtësirat për ato banka ose institucione mikrofinanciare të cilat nuk janë të përgatitura në atë nivele për bujqësin, nuk gjenë përqasje, fermeri nuk gjenë përqasje. Duhet ta themi shumë hapur. Do një përqasje më të lartë. Ndërkohë që ka instrumenta ndihmës për të gjithë sistemin bankar, që janë fondet e garancisë për fermerët, të cilët duhet i keni në dispozicion, jo vetëm bankat kryesore të nivelit 2, po duhet i kene edhe mikrofinanca, sepse ato janë që janë të ullura gjuhë në gjuhë me fermerin dhe ndodhen në të gjitha, për shumë mund të marrë një institucion financiar i cili ka 90 deg në gjithë të teritorin e Shqipërisë, në komuna, në fshatra e të tjera e tjera. Pra ata janë që balafaqohen me kërkesën e fermerve për financim. Pra janë fondet e garancisë, është një instrument, një instrument tjetër është mbështetja e normës e interesit nga Ministria e Bujqësisë për 3 vitet e para, po të paktën të bëjmë një gjë që të ndihmojmë fermerët e vegjël ose gruan në biznesin bujqësor, kryesisht ato të zonave rurale, që në 3 vitet e para të një biznesi normën e interesit do të ambuloj Ministria e Bujqësisë. Dhe kjo ndikon jo vetëm në rritjes sipërmarrjes në zonat rurale, por pengon atë migrimin. Pra, i shofim në Tiran, në një dyndje shumë të madhe, 1 milion banor, mund të shkojmë dhe 1.5 milion banor. Pra, ne të dy mund të ndeshemi, nëse ndeshemi njërë në muaj, mund ndeshemi njërë në 3 muaj, pastaj, nga kjo rritje artificiale e popullësisë, e pa nevojshme. Ndërkohë që nëse këto biznese të reja, të rinjë, gratë në biznes, mbështeten ato zona ku ato jetojnë, do ndihen mirë, do jetojnë mirë, do kenë drita, do kenë ujë, do kenë të ardhurë, dhe s'kap se të kryen konfuzitet në zonat urbane. Është pa diskutime lidhur si çështje, po a është në konditat e duhura shteti që ti ndërmarë praktikat të tila ose politikat të tila mbështetësa? Shteti bën çudira. Duhet të jemi dhe pragmatist kur themi kërkojmë mbështetje, por nëse shikojmë aktorë të ndryshëm, të gjithë ata e vënë theksin tek fakti që duhet një lloj mbështetje. Unë po bëj avokaten e djallit pikërisht edhe për të kuptuar se ndoshta do lipsej të kishim edhe një zë nga Ministria e Bujqësisë apo nga dikasteret e tjera përkatëse që e kanë menaxhuar këtë si gjë. Po e shikon shtetin, pyetje drejt për drejt, e shikon shtetin në konditat e duhura për ta bërë këtë lloj investimi? Shikon shteti, shikon mbështetja. Ose për ta dhënë këtë lloj mbështetje. Shikon, po e kthej atë mënyrën e përgjigjes. Nëse kryeministri vendos 50 milion euro në vit subvencione dhe grante për bujqësin, ka marrë të gjithë pikët e duhura për një zhvillim strategjik të bujqësisë shqiptare. 50 milion euro në një vit nga buxheti shtetit është asgjë. Është i pa përfillshëm 50 milion euro. Ajo që kërkohet është që dikush duhet të artoj atë puzzle-in e madh të një master plani, e cili të bindi kryeministin që të thotë po, do ta financoj. Deri tani unë kam përshtypjen që s'ka pas një person aq adapt t'ja pasqyroj, sepse jam i bindur që e vend për njerë firmën. Sepse duhet kuptuar që është vërtet një vëmendje dhe një prioritet që jepet, por ka dhe benefite, ka dhe përfitime të jashtëzakonshme. Kështu që evidentojmë një pjesë për tyre? Pa tjetër. Ne njofim vendet të bashkimit evropian, po edhe jashtë bashkimit evropian, të cilat sot janë në tregjet elitare të botës. Pra sot ti në supermarketet në Gjermani, kërkon të pish një verë nga Gjorgjia. Pse? Pse nga Gjorgjia dhe jo nga Franca ose Italia ose Spanja? Sepse shteti ka fokusuar të gjithë investimet në krijimin e brendeve për ato aktivitetet të cilat janë potenciale. Edhe t'jeshe bindur që
edhe në vendet e Ballkanit ka brende të caktuara, produkte të caktuara elitare, të cilat kanë penetruar në tregun evropian për arsye të fokusit dhe strategjisë së zhvillimit të bujqësisë. Ne kemi një, nuk do doja të përmend institucione, por kemi shumë institucione, të cilat nëse bëjmë punën e duhur, punojnë me ndërgjegje të plot, ashtu siç punoj unë dhe shumë profesor dhe miq të mi në bujqësi, do të shikosh që bujqësia ecën përpara. Faleminderit shumë, profesor. Nëse keni një apel apo mesazh për të drejtuar tjetër në këtë mbyllje të intervistës? Financoni bujqësinë. Dhe të mira do t'i merrni për periudhë afat shkurtë dhe jo afat gjatë. Faleminderit shumë. Faleminderit ju.